Kini si ishin, qysh t'i bujna punt. Po me nasa, punët e në kërë Hajde, mote. Hajde, mote. Komete vi. Lecat e se bashë lylla ti me lecat je. Qa banë kjo? Që të të nejte? Qa vëllaj në të qika të imë që s'ma grive kesh? Po. Që sheshen atë? Mi vëllaj ju kam bo të fola, krejtë. Faleminderit. Ane, mutra, ne po mirë ki bo, ki dalë pak. Po, më se dita gatë. Po bre, po edhe një gjamë gripe tha s'po deni kor, tha, hajde tha deni pina qaja kafe, tha thuj nonës, mos prit veçën Po me ti ardhë. bebi, qështu, kështë vjen me bashkë, ti pas ke shkuën, pas ke nej. Hajde, na, se shkojmë, hajde. Po edhe qysh lajta kur erdha me xehër babanën. Pse, Pse? motër? Shka boj, mutër? Ai dha vja ma ish qumë kraqmajta, se shka kesh, një zot e din. Pse? Shka s'u tha. Si ku marrë, shkova i shkon të ba do drunë që aty, edhe nuk e di shkon të drejtu. Tha sha u lodh dhe vlla. Tha, jo, jo, s'jam lodh, tha sha të njëmoj naj sen. Jo, jo, s'ka nevoj. U ula që aty, të ballof me ta. Kja nisi të më piskit. Kur, besnike, që ashtu onë e zonin, nuk ja kum ni, në njërës për neve ki piskat. Ani, bi se vllaj ki. Ai na vlla po po, unë nuk ja shkurkon as dola mu të real pushte E pse motër kështu? Unë shkova, tha, i kallzova krejt, krejt i kallzova shka kum bo. Thash kesh të qikat, pita kafe, thash bile më mlotën edhe për darkë, rina buna. Po, s'mujta me nej, se thash pa orë, më më kallzu juve. Tani, ku hinje, ku dole, mos që me ato qika moe, veç po nervozone, ato dyja i ke lonë shpe, veç ato dyja vetë s'u një bojnë punte, drekën e, po thash ato dyja janë nona e një man. Tha ato dyja kur dalin, dalin bashk. Në të ka një nesër një bi për atë qike. Po ajo më thoj ke Hajde, me motor se vllai terrezitike, terrezitike katuni të janë të fol për to. Thash po këti kallëzëm shka janë të fol, thash une, nona nuk shkoj mo, besën e ki që s'shkoj. Thash po në pis vëglem jam rrit me tu, edhe një janë një farë familje, Po, po, farë të, po, fisi të, janë. ku me ti shë, pas ka gjithë, nështë të ka një nesër ketë, se Edhe nuk non vërtet. pani, pani kur zho vllavi s'fol. Po jo i mutën për bashkë që si të piske me ty bedhonës ja kum lanë hiq.